Ekzistojnë 7 lloje të dashurisë. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dashuria është një nga ndjenjat më të thella që njerëzit përjetojnë. Ajo është më e madhe se ne, që do të thotë, edhe pse ne mund ta fitojmë atë në jetën tonë, ne nuk kemi kontroll mbi të. Ndoshta kjo është arsyeja pse 72 e njerëzve besojnë në dashuri më shikim të parë. Ndonjëherë, dashuria me të vërtet godet si një rrufe në qiell dhe ju nuk jeni të përgatitur për të. Fjala dashuri është përdorur si një shprehje e ndjesisë për ditë tjetër, të dua, por gjithashtu e shpreh edhe kënaqësinë, e dua çokoladën. Për ta bërë edhe më të komplikuar, fjala dashuri e shpreh gjithashtu edhe një virtyt njerëzor, që është i mbështetur në dhemshuri, afeksion dhe mirësi, grekët e lashti. Kanë përdorur 7 fjalë për të përcaktuar gjendjet e ndryshme të dashurisë, transmeton Ekonomia Online. Storgje, ndjenjë natyrale, dashuria që e ndan me familjen. Filia, dashuria që keni për miqtë. Eros, dëshira seksuale dhe erotike. Agape, kjo është dashuria pa kushte, ose dashuria hyjnore. Ludus, kjo është dashuria lozonjare, dashuri fëmijësh ose flirtimi. Pragma, dashuria që zgjat shumë. Dashuria e të martuarve. Filautia, dashuria për veten.